إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، الله نما دورة فلندروم بتم بيتين ديم دفالي كركويم. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet më të drejt as kush pas Allahut i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rab i dërguar i tij. Të ndërua vëllezër besimtar, jeta në këtë botë padyshim se ka kuptim dhe ka qëllim atëherë kur ajo kuptohet nga burimet hyjnore. Allahu është krijuar si çdo gjëje dhe ai është që jep jetën dhe vdekjen. Andaj ai na mëson për jetën, për sprovat e saj, mirësitë e saj dhe fundin e saj. Në kuadër të kësaj Allahu xhallahu ala ka përmendur se jeta dhe vdekja si procese të pandalshme në jetën e kësaj bote janë pikërisht që ne të sprovohemi në një dimension të caktuar, në një furë të caktuar. Allahu i madhruar thotë: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الله është ai i cili e ka krijuar vdekjen edhe jetën. Këto dyja janë prej tij, ai ua ka dhënë, janë të pandalshme. Për çfarë arsye? Që t'ju sprovon kush nga ju është më vepër mirë. Do thotë, bërja punëve të mira, të jesh vepër mirë është nga sprovat kryesore në jetën e kësaj bote. Nuk është lehtë të jetë vepër mirë. Nuk është lehtë që njeriu të bën punë të mira, veçanërisht në kohrat kur punë të këqija jo vetëm që janë të përhapura, por janë edhe lehtësisht të arritshme. Në të kaluarën një njeri me bukeq nuk e ka pas të lehtë. Keqbërës ka pas gjithmonë, mirë, po me bën një punë të keqe ka qenë bajegi më e komplikuar se sa sot. Sot është edhe thjesht, edhe lehtë, por edhe ju aq e turshme sikur se ka qenë të kaluarën. Krahasoj të ndrua Lazar, sa është sprovë ti është vepër mirë, ende më sprovë është ti është i përqendruar dhe të vazhdosh ti është vepër mirë. Kjo është sprovë radhës. Ka njerëz që bëjnë mirë, por nuk ju zgjat gjatë bëmirësia e tyre. Janë bëmirës, kontribuojnë, sakrifikojnë në fazat caktuara, në periudat caktuara, mirë për pastaj e përmbysin veprimtari, nuk bëjnë të tilë, ndërsa uzimet kuranore nuk janë kështu. Andaj Allah xhallahu ala në mëson që gjithmonë të jemi të përkushtuar që të bëjmë mirë. Kjo e para, nga se këtu e kemi përvimin e kësa jetë, cilësia jetës tonë, kvaliteti jetës tonë, falenderimi për jetën tonë, dhe Allah të mënduar është vepra e mirë. Çfarë do qoftë ajo? Çdo vepër që Allahu e don është vepër e mirë. Për krah saj jemi të sprovuar me vazhdimsi. Për këtë arsye të ndërua Lazar, Allahu xhalla xhelalu në Kur'an krahasa ka porosit që të bëjmë vepra të mira. Na ka porosit që të vazhdojmë të bëjmë vepra të mira. Nuk është e pazakontshme për neve që ndoshta në fillim të ndjekim në rrugë të caktuar, të bëjmë mirë, por shumë shpejt po lodhemi, po mërzitemi, po plëkshtohemi dhe pastaj po zbrapsemi. E kjo nuk është treguesi i mirë. Zoti xhallahu ala kur përmend në Kur'an njerëz të mirë, njerëz devotshëm, nga cilësitë kryesore të këtyre njerëzve Allahu xhallahu ala thotë: "Walladhina hum ala salatihim daimun." Ata të cilët vazhdimisht pa ndërprer e adhurojnë Allahun e mënduar, e falin namazin. Që ka qenë daimun, daiman, pandar, vazhdimisht. Gjithashtu Allah xhallahu ala porositi pejgamberin asëm duke i thënë: "Wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin." Adhuroje Zotin derisa të vijë vdekja. Prandaj nuk duhet më ndal, në çfarë do më i dani? Gjithmonë të jesh vepër mirë. Krahas kësaj, të ndrojë Allahu,
krahas që duhet jemi veprëmir. Dhe krahas asaj që duhet jemi të vazhdueshëm në bamirësi, është edhe një komponent me rëndësi këtu. Jo vetëm kaq, edhe pse edhe kaq është sprovë, por nuk duhet mundon të kjo. E cila është aja radhës që duhet ta kemi parasysh, është gjithmonë vepra mirë tjetë në shtim e sipër. Shtimi tjetë edhe në aspektin e sasis, edhe në aspektin e cilësis. E kjo është rruga jonë. Kjo është jeta jonë. Ti jesh bëmirës, bëmirësia jote të jetë e shtirë në gjithë të fushët e jetës, ti jesh këmbgulës, stabil, i qëndrueshëm në veprat mira, dhe gjithmonë, sa të kalon nga jeta, nga javët, nga muajt, nga vitet, nga dekadat, deri në fund, gjithmonë të tentosh të bësh mirë e më mirë, mirë e më mirë. Kështu do të me qenë besimtari vazhdimisht. Prandaj, nuk duhet me qenë dita e sotme e një si kush dita e kaluar. Kemi sot më vepër mirë, edhe në kuptim të cilësisë, kvalitetit, po edhe në kuptim të sasisë. Allahu te bareke ve teala i dën ata të cilët të nderuar Allahu vazhdojnë me bo punë mira. Sikur që tha vet Allahu xhallahu ala në një hadith kutsi. Allahu ka thënë në Kur'an në një hadith kutsi, ka thënë hadith që ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu ka thënë nuk ka punë më të mirë që robi e bën karshimeje se punët obligative. Farzi, farzi është puna me dashme të kalla gjëllë dhe uala. Mirë, por nuk undale Allah këtë tha, uala je zalu abdi, je te kërrebu ale i leje bin në wafil, hëtë u hibbe. Dhe robi vazhdimisht, që ka një vazhdimisht, afrohet të kune me punë të mira, vullnetare, krasë obligative, kjo cilësia, deri së une e dua atë rabë. Andaj, të vazhdojmë bujmë punë mira. Edhe Ramazani ka kalu, por çka do që të kalen, dhe në qëfar do fazë që t'jemi, vazhdimisht të jemi të përqëlluar në punë mira, mos të zbehemi, mos të plëkshtohemi, nga se jeta vazhdon, e po dhe bëmirësia duhet me vazhdu. Jo që të thirëmi në emër të se kaluar, saktuar, kam qenë, kam bërë, isha, e kështu më ratë, nuk duhet tjetë kjo fjallori jonë, por fjallori do duhet tjetë, kam qenë, jam, dhe do të jem deri në fund me lenin Allah të mënuar, që fjala e fundit jetë vepra mirë dhe dëshmia e njohshmërisë së Allah të mënuar. Allah na bëf vepra mirë, na bëf stabil në rrugën e tij dhe na mundsof që me të vërtet vazhdimisht jemi vepra mirë. E kur të gabojmë dhe ne gabojmë njerëz, Allah na dhash fuqi, guxim që të kërkojmë falje, të përmirësohemi dhe të vazhdojmë edhe më energjik tutje deri në fundin e jetës në këtë botë. Kërkoni falin nga Allahu, nga se Allah është falës dhe është mëshiruas. E kulli kauli hadha, wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalus salati wa tammu at-taslim ala khayri khalqi Allahi ajma'in nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslimin katira. Të ndërlëzër, krasë këtu janë porosi teorike. Ne gjejmë edhe shembull praktik në jetën e njerëzve të mirë. E ne modele kemi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i cili kur e përshkruajnë si ka qenë ai dhe flasin për të, nuk ja huqin këtë aspekti. Gruaja e tij Aisha radhiyallahu ta'ala anha thotë: "Kana 'amaluhu dima." Ishte veprimtaria e pejgamberit alayhis salam e vazhdueshme, e pandalshme. Gjithmonë, nëse fillon të një punë të mirë, nuk e ndalë të më kur, deri në vdekje. Kështu ishte pejgamberi sëmë, nga sa i vetë tha, e habbul a'mali indallah, edwamuha, wa inqall. Veprat më të mirë të kallahu gjallëgjallë janë të vazhdueshme, edhe në qofës janë pak. Në kuptim, ma mirë gjdo ditë, ka pak sadak, e ka pak punë të mirë, e kështu mëra po vazhdueshme, se sa një herë e pasaj më u shkëputë, kohë të gjatë, apo mos më këtë i farë atje. Kështu në kam su pejgamberi sallallasëm. Andaj të në rëzër, gjithmonë vepër mirë, stabil të qëndrushum, por e vetëm kaqë, por edhe vazhdimësi dhe cilësi, shtim në sasi dhe shtim në cilësi. Kjo është projekti jetës tonë dhe kjo është rruga jonë, dhe jo vetëm në disa aspekte, por si kur që e përmenda në të gjitha fushët jetës. Kudo që ke mundësi, me fjallën tënde, me veprën tënde, me ndihmën tënde, me krejt qka ki, mobilizohu dhe regrutohu që t'jesh ushtar në mejdan në bëmirsis dhe punëve të mira.
Allah na bëft dhe për mirë. Në ruajt Allah gjallon nga pun të këqia dhe nga njështë të këqia. Nëse gabojmë e ne gabojmë, Allahu na dha guxim të kërkojmë falje, të pendohemi dhe pas pendimit të vazhdojmë edhe më mirë, edhe më guximshëm, edhe më stabil dhe më qëndrueshëm. Allahu na ruaj nga sprovat e kësaj dhunjaje, na ruaj Allah nga fatkeqësit, nga smundjet, epidemitë, e pandemitë, e fatkeqësit ndryshme. Allah i largoft nga vendi jon, nga populli jon, po nga mbarr musliman dhe njerëzimin përgjithësi. Allahu xhallahu ala i shëroft të smurit ton, Allahu i mëshiroft të vdekurit ton, na ndihmoft Allah xhallahu në punën tona. دنا وذوف نروق ندريت ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله